Atje ka reaguar dhe Beogradi zyrtar, presidenti Aleksandar Vučić, ka thënë se nëse Kosova e bën ushtrinë, atëherë Serbia duhet të ndërmarrë diçka, duhet të ndërmarrë masa kundër. Qa ke prit që i ka me thonë? Nuk më bë përshtypje që ato taj. Ne e kemi shpallë Kosovën në shtetë, edhe kemi marrë një ujën pej 115 shteteve në botë, shteteve më të avancuar. Asë një për i kjo në shteteve nuk e ka njofë Republikën e Kosovës me kushte që mos me pas shteti Kosovës u shtri, edhe nuk presë diska tjetër. Bilës unë mendoj që nëse eshte një dje reagimin e Serbën në parlament, ka qenë një reagim, kisha thonë modest, e i përmbajdon, nuk kanë qenë shumë agresiv, gjua aty në ka qenë në aspektin ma shumë se Kosovës nuk i vynë u shtri, për i vynë zhvillim ekonomik, gjo që i pajtohëm që i zhvillim ekonomik në bynë. Nuk është nevojshme asë për qytetarët, shqiptarë, asë për serbët, deklaratët të këtiloj. Po, unë i kuptoj ata se janë në presionin e zyrtarëve të Beogradit, që ju kujtoni për shumë, jo ma larkë që një mujë e gjysë, ne i patëm bi 70 pjestarë, komunitetit serbë të cilët u detyronë dëndshëm për presionit, shantajit të Beogradit me nëshu FSK-n. Edhe ata unë jemi bindin që do t'i këthejmë shërbimin në FSK, sepse edhe fjalla uniform, në nënkupton që gjithë jënë barabartë, nuk po dalim, edhe do t'jemi dëshmitarë që ushtria Kosovë do t'jetë gjithë.